nga dyrmishi e të tjerët. Bëj kujdes djalë. Më edhe mos e fut kosë. Shish pas ka vlerë artistike. Ka vlerat më të mëdha historike kjo këngë. Sepse flet për dashurinë që duhet lindin në Shqipëri mes familjeve. Këtu kemi edhe dy familje të mëdha në Shqipëri. Toshk e Geg. Ti flet në emër Toshkve apo në emër Gegve? Mos harro që kampioni i këngës shqiptare edhe në Kosovë për UÇK-n është Agim Doçi. Nuk është Zotri Doçi vetëm pak, nuk po flas për dashurinë, po flas po s'mund të flasish ti. Nuk mund të flasish ti për vlerat e këlmendit, e para sepse ato po performojnë në mënyrë sfidante për sherrët, globalizmet dhe budalleqet e politikës, dërmish i nderuar. Nuk po, pra mendoni që është një mesazh më i fortë se sa. Shumë mesazh filozofik. Pra nuk është vetëm bërthama e familjes, po dhe bërthama politike në koncept. Nuk di, pse sot, në krahë timin nuk e njoftua autoren e mrekullueshme, Rona Nishliu, që ka bërë tekstin. Rona, më falni, unë nuk po flas për dashurinë, as nuk po flas për familje, unë po flas vetëm në aspektin muzikor dhe për muzikën e cila për mua nuk përfason as pak një më mirë ti ruaje mendimin tat. Po pra nuk e ka tek poezia, thotë. Një minutë, nuk e ka. Një minutë, ti Agim Doçi. Patjetër, patjetër. Unë nuk po flas për poezinë, as nuk po flas për shkrim. Sa këngë bën një jetën tatë? Unë kam zotri një karrierë për 23 vitesh ku kam xhongleruar në përgjithsa nga muzika klasike e deri te teatri e deri te bëj debat me këtë dhe të ngrej teleshikuesit në çdo televizion që shkon Agim Doçi shtohet numra e spektatorëve, telespektatorëve. Profesor, po patjetër. E rëndësishme do si mund debatoj unë me këtë? Unë e pyes sa këngë ke bërë në jetën tënde? Po flet me kampionin e këngës shqiptare. Kam qiu djem shqiptar tu që kësë mu vra, pra të liri që po gëzoti ma të qyla fungo. Nuk e mohon Luani këtë. Luani s'po e mohon. Po që mo, si po jep opinionin e shi. Ja, po që opinionin ti, je shpinë në suksesit. Zotri Doçi, nuk kam respekt për juve. Shqiptarët e diasporës e kanë dorë suksesin e këlmenazë. E para. O, Zotri Doçi, nuk flasë për patriotizëm. Ato demoralizohen. Dhe demoralizimi vjen se keni një pikë pyetje ju, artistët e Kosovës, që thoni shqiptarët e Shqipnisë londineze nuk na duan. Përkundrazi, unë as nëndër nuk kam guxuar ta shoh Kosovën e lirë, independente dhe të gatshme me hyrje në Europë. Sepse edhe në ëndër vite operativi sigurimi i shtetit e të prishte ëndrën. Prandaj bëj kujdes vllajim. Bëj kujdes vllajim, kur vlerëson një këngë, duhet t'je shumë kompetent. Dhe më vjen shumë keq që Euronews-i, stacion televiziv në Shqipëri. Po pse më profesor? Po Luani, më vjen shumë keq. Luani nuk ka të drejt në të shajet. Jo, po nuk po e shan. Ai nuk po e shan. Ai po bën një lloj, Luani po bën një kritik. Shka që i vlerë artistike. Si? Vlera artistike. Ai foli për muzikën, për çështjen e muzikës. Gjithsesi ka ndjekësit e tij. Nuk foli për patriotizëm, absolutisht e vlersoi tha madje edhe Albinën, edhe familjen e saj, sikurse e dëgjuat. Jo, unë nuk dëgjova asgjë. S'ka problemi, po ju ndihmojmë ne që të mos ketë asnjë lloj defekti. Iluani nuk e kritikoi në mënyrë më të keqe. Mendon që nuk ka identitet kënga. Kur vjen puna tek baza muzikale, jo tek teksti. Teksti si të është dukur? Luan. Unë edhe njëherë po ripërsëris sepse zotri Doçi nuk më dëgjon deri në fund. Dhe problemi me vëllezërit tanë në Shqipëri është se sepse flasin, nuk dëgjojnë dhe në fund bin